nuk ka qenë bashkëshorti i Iris Luarasi zbulon kur e ka dhënë puthjen e parë. Pedagogi Iris Luarasi ka zbuluar detaje nga jeta e saj private. Në një studio televizive u improvizuar një klasë mësimi dhe studentët dhe Zysh Irisi ishte pikërisht pjesëtare skuadrës kuqe ku ajo do të bënte pjesë. Ndryshe nga orët normale të mësimit ku pedagogu pyet edhe studentët përgjigjen, këtë herë në lojën organizuar për të ishin vetë studentët që e pyesnin dhe Zysh Irisi kishte për detyrë të përgjigjej pyetjeve të tyre. Një nga pyetjet ishte se kur e ka dhënë puthjen e saj të parë. Zysh Irisi pranoi se në fakt puthja e parë ka ndodhur me dikë tjetër dhe jo me bashkëshortin e saj Eno. Gjithsesi, ajo nuk na zbuloi personin të cilit i ka dhuruar këtë puthje, por na tregoi vetëm se periudha që ka ndodhur ka qenë kur Zysh Irisi ishte në fund të gjimnazit. Ka ndodhur në fund të gjimnazit, jo, nuk ishte Eno, ka thënë Irisi, ndërkohë që për lidhjen me bashkëshortin e saj tregoi se kishte qenë e para ajo që e kishte propozuar.